Infrastruktura në lagje të qytetit të Durrësit ka qenë shpesh objekt i kronikave televizive të Adrianet. Me kamerën e televizionit ton, jemi ndalur sot në një nga rrugët kryesore të lagjes me numër 16. Rruga ndodhet pranë stadiumit Niko Dovana dhe sipas banorve, prej vitesh është lënë jashtë vëmendjes. Në lagje ndihet mungesa e ndriçimit dhe kjo sipas banorve është problematika më e madhe. Ata shprehen se prej vitesh e kanë ngritur zërin dhe askush nuk i ka dëgjuar. Kjo rrugë ka nevojë për ndriçim. Pensionistët që rrinë dhe lujnë domëna, naqen. Ndriçim nuk ka. Me kush do të del tjetri të merë edhe çantën? Problemi është po ne i bim nga rruga kryesore andaj edhe. I bini pak më gjatë që... për të shmangur. Për të shmangur atë. Është. Pa, e gjithatë, shpresojmë që do ndryshoj gjithçka. Presim për më mirë. Ndryshimi natën duhet. Ose mos e vërtet kjo rrugë. Mos e vërtet kjo rrugë. Rrugë, gjithë duhet si kështu është. Hajde një në vëllagje. Për është i vetë. Jërgojnë, jërgojnë për momentin, po do t'i majmë në që ta është vetë. Ta në jemi të përgjeshme. Banorët thonë se pamjet në zonë flasin vetë dhe veç ndryshimit ka probleme mungesën e hapësirave për moshat e treta. Duhet me bone stol të rrinë njerëzit të ulen. Ja, si, rrinë, shu. Se vetë që mendet e, Italia, kam stole që rrinë njerëzit. Ja, zakonisht mirë. Jo vetë ndryshimin gjithë shka, ja, shikoni edhe, e vërtetoni vetë. Larg projekteve përmjetise urbane të gjelbëruara dhe drequara, shumë lagje dhe rrugë në Durrës ndodhen totalisht të lëna jashtë vëmendjes.